Do të flasim në vijim për procesin e vaksinimit, por gjithashtu edhe për mutacionet e virusit në Shqipëri. Kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente zonjën Iris Hasibra, që është koordinatore kombëtare për diagnozën laboratorike të SARS-CoV-2, virologe molekulare, doktore shkencave në biologji. Zonja Hasibra, mirëmbrëma. Kënaqësi të kemi në këtë intervistë. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Dhe unë do doja ta nisim bisedën së bashku pikërisht nga zhvillimet më të fundit që po ndodhin edhe në Europë, sikurse ndoqim dhe nga materiali, po shtojnë gjithnjë më shumë vendet europiane të cilat po e pezullojnë përkohësisht vaksinimin me vaksinën AstraZeneca. Në dijenin tuaj, çfarë probleme shfaq në shëndetin e njeriu kjo vaksinë? Me sa di, po ndodhin investigime, OBSHA po investigon dhe ka nevojë për më shumë njohuri në lidhje me këtë vaksin. Me shumë probabilitet nga Organizata Botërore e Shëndetit do të dëgjojmë më shumë të reja. Ndërkaj që në Shqipëri tash ka nisur përdorimi vaksinime me vaksinën AstraZeneca, gjithashtu tashmë është lejuar dhe përdorimi vaksinave kineze apo ruse. Në një situatë hipotetike, kur ne mund të importojmë sasi të mëdha vaksinash, deri sa mund të jetë kapaciteti ditor në vendin tonë? Mendoj që në Ministrinë e Shëndetësisë të gjitha përpjekjet bëhen për të siguruar masat, për të siguruar dozat maksimale të vaksinimit të popullatës dhe i mirëpresim. Mirë, zonja Hasibra, do të flisnim për versionin anglez të SARS-CoV-2, cili tashmë qarkullon edhe në Shqipëri. Një gjë e tillë është bërë ditur edhe i gjatë javës së kaluar nga vetë Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, teksa e konfirmoi praninë e mutacionit anglez edhe në vendin tonë. Kemi të dhëna nga analizat e përditshme se sa përqind e të prekurve të rinj, dhe këtu flas gjatë javëve të fundit, janë me mutacionin e ri dhe sa përqind e të tjerëve janë me versionin e vjetër, SARS-CoV-2. Po, ne kemi raportuar identifikimin e këti varianti, pra në vëndin ton, është një variant që qarkullon dhe në Europë, në më shumë se 7 vëndet të botës gjithashtu, dhe si kurse dhe në vëndet e tjera, pra kemi rritje të transmitu e shmëris nga këj variant. Është varianti që është parë në përqindje më të lartë në Britaninë e Madhe, dhe, por gjithashtu edhe në Afrikë të Jugut është parë një variant i tillë. Ne jemi duke testuar, prej të premtes pra kemi raportuar këto gjetje të reja në laboratorin ton, dhe jemi duke investiguar, duke testuar më shumë raste për të parë atë dominancën në lidhje me variantin e më parshëm të SARS-CoV-2. Por do të thoja që kjo është diçka që ndodhë gjithmonë tek viruset, nuk është për të trëmbur në kuptimin e mutacionit në vetë vete se sa të ndërgjegjësimit më shumë të popullatës. Mendojmë që variantet e reja të viruseve janë gjithmonë në zhvillim. Doja të rikujtoja këtu virusin e gripit, i cili si vjet nuk po shihet në vendin tonë. Është një virus që po gjithashtu krijon mutacione dhe vaksinat e madhe ka marrë Covidi, ai mund të ekzistojë, por nga që problemi dhe shqetësimi madh kryesor është Covid. Mund të themi se sa përgjegjës është versioni anglez për sa i përket rritjes së vdekshmërisë së pacientëve të infektuar, dhe këtu flas në javët e fundit të shkurtit dhe në fillim të javën e parë të marsit. Atëre, është e nevojshme që të kryen edhe më shumë investigime në lidhje me dimë që transmetueshmëria është e lartë, raportohet nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe nga vendet se cilat janë të prekura për një rritje të transmetueshmërisë, por duhet të kryhen analizat të thelluara në lidhje me gjetjet sa jashtë si sëmundje që shkaktohet nga këtë variant. Çfarë dihet më tani, zonja Hasibra, për versionin anglez? Sepse është folur shumë që është më i rrezikshëm, më agresiv. Atëre, agresiv në lidhje me ashpërsinë e sëmundjes, këtë gjë nuk mund ta them, por mund të them që ka transmetueshmëri të lartë, dhe duke qenë se transmetueshmëria është më e lartë, arrihet të kapen të gjitha xhepat e popullatës, duke përfshirë kështu dhe ato persona të cilët mund të jenë imunokomprometuar, mund të jenë me sëmundje të tjera shoqëruese, dhe kjo ndikon edhe në një rritje ndoshta edhe të numrit të infektimeve dhe edhe të vdekjeve. Zonja, po.
i me mutacion shkakton një ashpërsi pra një rëndes më të madhe të smundjes. Ju falenderoj shumë për intervistën Euronews Albania, zonja Hasibra. Faleminderit për ftesën.